Mungesa e sinjalistikës rrugore në rrugën nacionale Burrel Milot po vënë në rrezik jetën e drejtuesve të mjeteve, të cilët janë të ekspozuar ndaj çdo rreziku. As ky aks rrugor nuk i ka shpëtuar grabicëve të skrapit për të marrë një pjesë të madhe të mbrojtësve anësor të rrugëve. Një aksident në këtë rrugë mund të rezultojë fatal, pasi në mungesë të mbrojtësve metalik, makina përfundon në liqen. Problematika thellohet më tepër pasi kësaj gjendje i shtohet dhe mungesa e tabelave orientuese, ndërkohë që drejtuesit e mjeteve shprehin shqetësimin e tyre në lidhje me këtë aks rrugor. Nga skuqja deri në Peshkopi unë bëj këtë rrugë edhe shpesh dhe mungon sinjalistika komplet. Edhe në kthesa, legji kanë vjedhë këto mbajtëse që këto janë kryesoret që ne përfundim liçenë, me thënë drejtën, këto duhen mormosa. Sinjalistikat nga Peshkopia deri në Milot janë prisë, i kanë vjedhur, nuk janë tregut. Deri tani, asnjë person nuk është vënë në pranga nga uniformat blu në lidhje me këtë fenomen, dhe grabicët e skrapit vazhdojnë punën e tyre të pashqetësuar.